Faleminderit zotë kryetar. Dua të bëj me dije kësaj sallë nderuar dhe sigurisht juve si drejtuesi këtij institucioni se mënyra se si po funksionon ky parlament nga marsi deri më sot nuk është as pak normale dhe kushtetuese. Të gjithë kuptojmë situatën e pazakontë që solli pandemia dhe për këtë kemi dhënë ne si deputet të opozitës mbështetjen tonë të plotë masave të marra nga qeveria dhe nga kryeministri. Po të bëjmë një analizë gjithë kësaj periudhe. Këtë me gudnajt krijuar qeveria ka përdorë në mënyrën më të shëmtuar të mundshme, duke kaluar me shumizat cilësuar dhe projekt ligje, marveshje, apo edhe prokurimet drejt për drejta, të cilat nuk kanë lidhje me këtë situatë. Është vërtet e pakuptimt se pse duhet vazhdojmë të bëjmë ledhje online, kur gjithë deputetet, po të dalisht edhe tashi ke grumu i grumin në kafe. Mosvall virusi është ngjitës vetëm në mbledhjet tona dhe kur s'kemi mbledhje dhe rrim gjithë bashkë nuk është ngjitës. Shqipëria po kalon një situatë shumë të nderë politike. Qeveria po shfrytëzon më së miri këtë situatë për qëllimet e saj as pak normale dhe jo në funksion të interesit publik apo të proceseve demokratike. Fazën e parë të pandemisë e përdoret për të vjedhur në mënyrën më të paparë ndonjëherë. Fazën e dytë po e përdorni në mënyrën më të shëmtuar për ndryshimet kushtetuese dhe reformën zgjedhore. Unë kam qenë gjithmonë kritik dhe kundërshtar në mënyrën se si u bën ndryshimet kushtetuese 2008-s, pasojat të cilës po i vuajmë edhe sot. Ndodhet se në 2008-n këto ndryshime u bën me një marrëveshje mes dy personash dhe u zbardh brenda NATO-s. Kjo s'do të thotë që ndryshimet kushtetuese të kërkuara nga opozita dhe nga shumica e shqiptarëve të bëhen në mënyrë virtuale. Kjo është e papranueshme. Ndryshimet kushtetuese pa debatin e nevojshëm dhe në gjithë zinxhirin administrativ institucional në mënyrë të drejtë për drejtë dhe nga nuk janë as pak normale dhe lejnë vend për të dyshuar. Në këtë kuptim ju kërkoj juve zotë kryetar që duke filluar nga ky moment të fillojë jeta normale parlamentare dhe të ndalohet më një herë kjo mënyrë e funksionimit parlamentit. Pasojat e kësaj situate do të dalin në shesh kur shumë nga ne mund të mos jemi në parlament, por shqiptarët do të jenë këtu dhe të na gjykojnë. Faleminderit. Ndjeva me shumë vëmendje së pari njëherë juve, si deputet dhe unë, si kolegu juaj, duhet jemi të parë dhe shëmbëtyra e zbatimit të gjitha masave dhe protokollit për pandeminë dhe s'ka vënd për të neglizhuar ne të parët dhe për të kërkuar në zgjedhësit tanë që kjo betejë me këtë pandemi fitohet vetëm me masa, vetëm duke i zbatuar. Prandaj do të kërkoja koleg juve dhe kushdo tjetër që është pa maskë në sallë të vendos maskën. Kjo është e parë. E dyta, kjo që po bëjmë ne s'është as më shumë as më pak atë që bën gjithë bota. Gjithë protokolli i botës. Dhe të gjithë parlamentet e botës demokratike. E keni parë që edhe krerët e shteteve më të fuqishme të botës takohen, bizetojnë, komunikojnë online. Kjo është e vërtetë. Dhe përsa i përket kësaja, funksionimi i mbledhjeve të komisioneve të parlamentit ka qenë më transparent dhe më produktiv edhe si kur të ishim në situatë zakonshme. Në qovë se ju si nismëtarë të ndryshimeve kushtetuse, pasi përfundoj dhe diskutimin i parim dhe nërë për nërë, i paragjikon i atoj vajhali se shdo të thonë ata i të natjojnë. Prandaj lutem shumë, kur flisni, nuk mundet se unë nuk mund shkel aktet normative që jam vendosur dhe asë protokollet që vendosin ekspertët dhe të rrezikoj jetën e deputetëve para, dhe e dyta nëpërmjet këtij shembulli të keq deputetëve, të përcjell te publiku që ne ligjvënësit shqiptar, ligjet i bëjmë për zgjedhësit tanë, por nuk i bëjmë për vete. Pra ky është realiteti. Vazhdoj me projekt ligji për disa ndryshime në ligjin numër 31. Datë 12/11/2007 për dëshpërblimin e ish dënuarve politik të regjimit komunist. Nismëtar është deputeti Artur Roshi.
Ka ndonjë pyetje? Po, zoti Roshi? Keni regjistruar emrin, po një minutë sa do të flasë, s'kam vajtur atje. Atëherë, fjalën ta marr nismëtari Artur Roshi. Përcitja.